Biblioteka kombëtare ka nxjerrë nga arkivat 800 vepra të ralla dhe origjinale që ruhen për një shekulli në institucionin e kujdesës, ku shumë prej tyre prezentohen për herë të parë për publikun. Ekspozita me emrin Thesare të bibliotekës, rrugëtimin e nis në vitin 1473 me librin e Papa Piut të dytë më i vjetri në fundin e bibliotekës dhe pasohet nga një sër veprash të tjera nga humanist dhe intelektual shqiptar dhe të huaj. Një sër veprash tepër të rëndësishme nga trashëgimia e shumë vendeve që i lidhen me historinë e Shqipërisë, kemi që nga antiketeti greko-romak vepra me vlerë shumë të madhe, nga Bizantinën, nga Perëndria Osmane, nga libra venecian pa fund, janë librat, do shkoni pavionet kushtuar librave të besimeve fetare, bibla të 500-600 vjetë të vjetra, por ka dhe gjëra më tipike shqiptare, për shumë është biblioteka Fajkonicës që ka patur në Boston, kur vdiqë. Ekspozita me libra antikuare, dokumenta dhe dërshkrimet të Aristotelit, Strabonit, Pjetër Bogdanit, Pjetër Butit, Marin Baletit dhe shumë emrave të tjerë për Piromishën ka një mision, kthimin e identitetit dhe vëmendjes tek biblioteka kombëtare që sot ruan pasuri të mëdha. Të mendoj që do shërbej për t'i dhënë një prestigj të ri për bibliotekës kombëtare dhe një vëmendje më të madhe, se ka vërtet nevojë për një vëmendje më të madhe. Mendoj që këto 30 vjet biblioteka kombëtare ka qenë disi e harruar. Është për sensibilizimin e opinionit të vitashoj këtë ekspozitë, sepse të kujtojmë kjo është pasuria e popullit tonë. Dhe e dyta është një presion ndaj politikës që t'i kushtojmë shumë vëmendje. Kjo ekspozitë për drejtuesit e qendrës për komunikim dhe dialog në kryeministri është e një rëndësie të veçantë. Premtohet 100 vjetori i krimit të bibliotekës kombëtare, që është një ngjarje madhore, jo vetëm për kodin, jo vetëm për kulturën, por për gjithë Shqipërinë. Është e vizitueshme në mënyrë virtuale nëpërmjet ekspozitës 3D që gjendet në faqen e kodit, kod.al. Ekspozita do të qëndrojë e hapur deri në 31 tetor në ambientet e kryeministrisë.